Zyrtarët në Pakistan thonë se nga një sulm i dyshuar i telekomanduar nga forcat amerikane është vrarë së paku një kryengritës në një zonë kufitare. Zyrtarët e inteligjencës thonë se sulmin që ndodhi më pranë vonë kishte për cak rajonin e Waziristanit Verior, i cili konsiderohet një stre fuqishme e militantëve të lidhur me Al-Qaedën dhe Talibanët. Politikanët palestinez kanë kritikuar shpesh sulmet e telekomanduara amerikane duke thënë se ato shkeljen sovranitetin e Pakistanit dhe mund të dëmtojnë civilët. Washingtoni konsideron sulmet e tilla një armë të rëndësishme në luftimin e militantëve.